Vedete, mi viene che video tu challenge, io mi tre pistole gruppi. Un Damione Marco, do të bëj një bot, që do të bëjmë kreative, normale, do të bëjmë flat. Kush bën shtëpinë më të bukur nga ne tre, ju votoni në për komente. Mirë që jemi këtu në bota, unë do të bëj një shtëpi pra. Shtralla ime. Kam dhe Markun dhe Damjani këtu. Fleti fje Damjani. Përshëndetje. Dhe Marku. Përshëndetje. Unë do të kryoj një shtëpi. Jo, pra. Lek, no. Si vedin do të bëjmë mure. Urna. Me thiri pak Marku. E, tani do të bëjmë pra. Dhe. Do të nëmëm 4 kube këtu. Një, dhe. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tani do të vazhdojmë me shtyllën tjetër. Këtë tjetër që do të bëjmë 5, 3, 4, 5. Pasaj e fillojmë ndaj që do një, 2, 3, 3, 4, 5. E dhe të pot një të njërë. Pasta do të vazhdojmë këshu 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pasta do vazhdojmë. E kam bo forc. Mi e promi që e kam plotuar pothuaj se shtëpin. Tani do të marrim derën. Çfarë derë? Ma mirë t'ja vesh për e ta. Tani do të marrim gubët e bardha, white concrete. Ti vendosim të sipër. Stoj. Jo, duke e plëcuar mujë. Pastaj do të bëj gati drejtaret. Pastaj do të bëj dhomat. Pas me e ka marrë ku të bëj shtëpin. Komentoni sa më shumë të kështëpia ime. Mirë mirë që kryva krejt pjesën anësore. Tani do të fillojmë dekorimin e shtëpisë. Miç, kam marrë mjetet e nevojshme për të bërë pjesën. Për të bërë kuzhinën. Tani do të bëjmë televizorin. Televizor i pierdhur. Alla kë. Da mund të lëvizorë. Këtë desh të mund pra.
Në një kupa dashur. Të kam e qo? Ja. Do ta bëjmë televizorin në tel të bukur. Prisha. Ja, pra me që nisëm dhe videon, e kam baruar shtëpin. Të kim brenda. Kjo është pjesa mbrenda. Mirë miq, jo pra. Jemi këtu, do t'ulemi në divan. Shohim pak TV. Kjo është banjo. Vaska. Dhe një kubën në voje. Kësa të kalim të të rumë a gjumë. Në dështrime për të fjetor. Ja, pra meq, kjo është shtëpia Djamel, tani e mora unë telefonin dhe do të ndërtoj shtëpin time. Kjo është super shtëpi, e shikoni. Do lini koment post për shtëpin në regu, tani këtu do vazhdojnë shtëpin time. Dhe pra Djamel e mora disa gjerë që në duen, tani i vazhdojmë. Do të bëjmë me 3 këto. Pretë. 3, 4, dhe bëjmë, edhe këtë hapim këtu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, edhe vëzhim këtu, me këtë, 2, 3, 4, Tamam. Të shëllë e këtej. 1, 2, 3, 4. Pes, 6, 7. Më bëjmë allë të të shprapë 7. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Sa janë basë e më duhet nga trova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fix. Të bëjmë kate, edhe vazhdojmë. Të shkenja për të ashtru tonë këte. Shto. Kur të kry, po e vazhdoj vidjen. Tani dhe të bëjmë këtë nel. Bordurë. Dhe këtë shpinë. Nuk e fa shkar, po t'i ka bëjmë dy kache. Dhe
ta mbyllim. Tash e mbyllim edhe këtë. Tash do bëjmë derën këtu. Dhe tani dhe më do mbaroj edhe këtu. Okej. Këtu do bëj dritare. Ju pëlqen si vëm, po do bëj edhe diçka tjetër këtu. Mirë. Dhe tani vazhdojmë. Dhe tani dhe më do ta bëjmë ditë se disa për ju shnosa nuk e dinë me e bokët. Dhe, ja. Dhe bëjmë edhe këtej. Edhe taç. Dhe tani dhe më do bëjmë shkallë për në katë dytë. Ja, më marrin edhe këta. Kuvet. Edhe do bëjmë shkallë. Pastaj nuk do mërzitë në që janë shkurta. Edhe s'ke nevojë të kalon një video në vara. Edhe që. Përshim të këtu. Ja. Kjo këtu. Dhe kjo. Ja tësh. Tërë do vazhdojmë këto. Dhe ta bojmë si poshtë me mure anash. Po tani dhe të ndalë. Dhe ja pra djema e kam bërë kështu. Edhe të i drejtare. Që? Ose do një mi kupu në shpituna, shif një viru, një bo një edhe ju. Ose keni qërë. Po besaj se do keni shpi më të bukra, se ta. Eshtë dhe ta mbyllën të. Ja pra djema kryva, u dhe më poshtë tani. Do ta dekorojnë. Në vjenë. Ja. Këtu marrëm këta. Edhe do marrëm ku i kam këtu lënë këta. Ja. Përcaktuar. Marrëm edhe këta. Edhe tash do bëjmë tulin. Ja pra, në regu, super, ju për qëndesh, këtu të dobojmë këte. Në regu. Në regu.
Vetesh. Më mirë ta bëjmë kështu se është një produkt e bukur. Ja. Dhe, ja, e bëna kështu se nuk u duk të bukur, prap, e, se nuk di heq mi i bëa këta, në së mi mirë në dekorime. Edhe, një përqen, të një du madhim këte. Vetë. Ku është? Këtë dhe bëjnë si të rekomandë. Dhe ja pra djema, këtë dhe marim shtatin, dhe e vem. Ja, shumë burë. Ja pra djema kryva këtë tesh. Dhe ja pra djema, kjo ishte shtëpia ime e kryva. Ju pëlqen? Nuk ka da një shtëpi shumë e bukur, asjesht. Edhe tani kjo ishte. Mirë se vini. Çkemi djema, unë do të bëj një shkë. Të bëjë 5 kujve, 2, 3, 4, 5. Dhe do të ndalë. Dhe këtu do të bëjmë 8 copë. 2, e pas kërë shkujnë, 5, 6, 7 dhe 8. Ja, i kemi bërë. Dhe zë ndalim tani videon. Tani do të vëmë 4 5 dhe ja pra do të bëjmë dhe pjesën tjetër dhe pastaj do të bëjmë ndalim. Dhe tani djema do të bëjmë. Do të ndalim. Po gjallë, se shkëshajnë programutit. Dhe ja pra tani djema, ne do të bëjmë derën. Dhe ja pra djema ne do ta fikim. Dhe ja pra djema ne do ta bëjmë derën. Tani duke vuar derën. Do ta ndalim. Miq bëni koment, like, mirëpafshim. Tani e kryejmë.
Ne do t'i bëjmë një refer të gjithë në shtëpive. Jo. Nëllë. Se ke